Zoti Krasniqi, që falimderit që keni pranuar të jeni me ne sonte. Faleminderit për ftesën. Dikur keni qenë deputat. Po. Tash nuk keni më. Po të ishit. A do të votoni për një shkarkim të kryeministit Kurti apo besoni që si kryeministër po performon mirë? Unë po të isha deputet, jo se do të kisha votu për shkarkimin e tij, po do të kisha punu natë ditë për shkarkimin e tij. I shakoni gaqem me përdor metoda jo shumë konvencionale për shkarkimin e tij, se kom thonë përpara publikisht edhe vazhdoj me thonë që ose qeverit tjera e në konë dëmshme për Kosovën, që vija Albin Kurti është e rrezikshme për Kosovën. Në tanë aspektet, ekonomik, politik, marrëdhënien ndërkombëtare, kështu që do të punoja natë ditë me shkarku Albin Kurti. Cila do të ishin metodat jo konvencionale? Po, se kemi dëgju shpesher këtë edhe nga opozita aktuale këtë term, po nuk është që kam bëhë diçka se po bëhen. Blokimi komplet e institucioneve. Unë e kësha shku deri në blokim komplet gjitha institucionet të përfshirë parlamentin, qeverin, fizikisht mi bloku. Jo, më konë violent, më konë dhënshem që shukon vëtë vendosja, po mënyrë paqësore me bloku shtetin që mësë mujtë me funksionu, se që shështë ka funksionu në shteti është kritësisht të shku në aspekt negativ. Ekonomia rikuperohet, e kanë dëmtu rronë, ekonominë të në aspektet, po ajo rikuperohet. Por relacionet me mishë ndërkombëtare, se dhe me Amerikën, fështirë se do të vinë një qendje që shënë kohën për atë rivjet. Po thënë e rëzikshme, në që kuptim? Pse e rëzikshme? Mund t'jetë një këtë qeverisje, po... E rëzikshme është në sidomos në relacionet me shtetet bashkume. Jënë dy elementet të relacioneve të Kosovës me botën. Pika parë e takimit është Shqipëria. Kur Kosova dhe Shqipëria nuk i kanë pas relacionet më të ftofta se sot, kur në historinë. Presi ndasi 2018. Përgjithësisht është Kurti. Me siguri. Kurti e vetëm Kurti, kush tjetër. Po me Shqipërinë jemi vëllezër e motra dhe i rehabilitojmë këto relacione. Është dëmshme, nuk është rrezikshme, po shkatrimi i marrëdhënieve ose dëmtimi o lëndimi i rron i marrëdhënieve që i ka bërë me Shtetet e Bashkuara janë vështirë të rehabilitueshme. Unë nuk e shoh një periudhë të shkurtë. Në qoftë se kthia ka marrë 3 vjet me lëndu ka qenë në relacionet me Amerikën, qeverive tjera ka më marrë dekada për më shumë të ardhë deri në pikën ku Kosova dhe Amerika janë kon me relacionin ndërshtetërore para 3 vjetëve.